Epidemiologu Ilir Ali Mehmeti thotë se në ditët në vijim do të vazhdojë të ulet më tej jo vetëm numri të infektuarve me COVID, por dhe I personave që shtrohen në spitale. Por arsyeja kryesore e uljeve të rasteve me koronavirus, sipas Alimehmetit, është përqindja e lartë e qytetarëve që e kanë kaluar virusin. Vaksinimi nuk ka hyrë në lojë. Nuk ka hyrë në lojë ende sepse numri është I vogël, pra kemi rreth 10% popullatës të vaksinuar me një dozë të vetme. Arsyeja madhore është që një përqindje shumë e lartë e njerëzve tashmë e ka kaluar, sidomos për shembull në zonën e Tiranës. Vendimin e Komitetit Teknik të ekspertëve për vendosjen e karantinës dyjavore për qytetarët që vinë nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut, epidemiologu e quan pa sens. Nuk bën shumë sens, sepse ne dimë që nga udhëtarët nga një shtet në tjetrin, përqindja e rasteve që ka pasur në shtet është më pak se 2%, ky burim është e CDC-ja, pra në nivel Europë, dhe si rëdhoi udhëtarët nuk ndikojnë aq shumë në kurbën e një qyteti. Alimehmeti shpjegon se momentalisht në vendin tonë po vjet re një formë më e lehtë e rasteve me COVID, ndryshe nga fillimi I këtij viti.